Të ndëruar shikues, jemi këtu me emisionin e rrallës Muhabet me Arditin, ku të ftuar sot e kemi opinionistin, juristin dhe politikonin Abdullah Klinakun. Abdullah, faleminderit që pranove ftesën dhe erdhe. Faleminderit shumë mirë për ftesën. Abdullah, së fundmi e keni botu një libër të titulluar Kontributi i Turqisë për Kosovën, pikpamje nga Prishtina. A na tregon me pak fjalë se çka përmban libri, ku fokusohet ai? Po, me thonë drejten, e kemi pa të arsyeshme botimin edhe punimin e këti libri në fakt dhe botimin e ti që është bënë nga Shtëpia Botuese dhe Fondacioni Alsar në Tiranë. Besoj që Kosova, me përpjekjen e saj edhe me dëshirin edhe me vullnetin e saj, po të njëtin ku edhe populli unë me drejten e vetë për shtetë, e ka pas një histori të gjatë të përpjekjes edhe të njëtin ku të synimit për të arritë ato që ka kemi arritë në vitin 1999, shlirimin e pas të edhe në 2000, e tetën shpallin e pavarësisë Kosovës. Rrëdhëmisht në kodër të kësoj ka posëm shtetet të cilat e kam bështet këtë qënim edhe këtë qëllim tonin. E këmë thonë disa që shteti Kosovës dhe publi jun, ose ma drejt me dhe publi shqiptore ka posë drejten e vetë natyrore që tjeti lirë që pre vitit 1912. Përshka të rëthonave geopolitike dhe përshka të fëshive të mojat kohës, fatkeqësisht pjesa e Kosovës kam betë në nukupim pre vitit 1912 dhe në vitit 1999, me periudat caktuar me kohore në që kemi arrit deri në nivel të autonomisë. Kohëndër kësaj, përderisaj kemi pas një synim dhe një qëllim afatgjatë për shtetë të Kosovës edhe për shlirimin e vendit tonë, besoj që është fort e rëndësishme të kjetë parasysh edhe kontributi i mezhve që e kanë dhënë për të arrit këtë qëllim tonin. Dhe në kohëndër kësaj kam mendu që Republika e Turqisë ka fakte të mjaftueshme që dëshmon për kontributin e saj të madh, duke fillu që nga para lufta, pra prej viteve të 90-ta e deri në vitin 1999 me kontributin e saj në NATO, pastaj faza tjetër është ndërtimin brendshëm ose funksionimit të institucioneve dhe faza tjetër ajo prej vitit 2008 për fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Pra gjitha këto faza kanë besuar që Republika e Turqisë ka dhënë kontribut të madh dhe i kemi ndërtuar si teza dhe kur kemi nis punimin e librit kemi pasur që këto teza janë të vërtetuar me lehtësisht prej njerëzve dhe prej aktorëve që kanë qenë direkt të kyçur në procese politike e diplomatike. E dyta që kam kashty me shkru për këtë temë dhe me nxjerr më parë dhe më shpërfaq kontributin e Turqisë për Kosovën dhe raportet mes shqiptarëve dhe turqëve në një segment pak më lehtë, pak më thjeshtë për shkak se fokusi ka qenë te kontributi, është edhe ideja që raportet mes shqiptarëve dhe turqëve herë e ngarkohen shumë mbi bazën ideologjike, pra njerëzit nuk janë të racionalizuar një pjesë e madhe opinionit ton publik, jo e popullit, nuk janë të racionalizuar kur flasin për Republikën e Turqisë dhe të njëjtin kohë ashtu edhe flasin përgjithësi për Perandorinë Osmane. E shohin si një borë shumë të kaluar, por të njëjtin kohë e shohin me paragjykime edhe Turqinë e sotit. Edhe nuk i dhajnë vlerësimet e duhura përsa i përket kontributit të Republikës së Turqisë për Kosovën. Komendu që këto vlerësime dhe këto gjykime që bëhen ndaj këtyre dy raporteve janë ngarkuar ideologjikisht dhe besoj që ata njerëz që kanë ngarkesa ideologjike që frymzohen mbi mosdurim edhe të identitetit tonë fetar, jenë ngarkum edhe me idejnë e mos vlerësimit adekuat të kontributit që ka ndër Republika e Turqisë për Kosovën. Pra ideja që ky shtet është bërë me kontributin e shteteve mike për shtetë Republikën e Turqisë dhe ideja që këto raporte nuk vlerësohen për ndërtu janë të ngarkume për një pjesë të që e krijojnë opinionin publik me paragjykime, ka shtymi nxjerr të dhona të cilat i kemi angazhu edhe përmes intervistave njerëzve që kanë qenë kyç në këto procese. Prandaj kemi ndërtu konceptin e parë strukturën e librit ku ndërtohet prej 4 kapituj, pjesa hyrëse që përfshin universalitetin e raporteve midis shqiptarëve dhe turqëve, pra një aspekti historik me qëtë shto, ku e kemi një histori të përbashkët gjatë, që rezultat e rrethonave, është e dyta feja dhe kultura, që ka është një emrus i përbashkët për shumë popull, besoj që edhe për popullin tonë dhe popullin turk është një emrus shumë i rëndësishëm i përbashkët, dhe treta janë pakicat kombëtare, qofshin shqiptarë tonë edhe mërgata jonë në Turqi, edhe qofshin pakica turke këtu në Kosovë. Pra janë një raport që e ndërtu një farë strukturë familjare me disë dy vendeve, edhe kjo e thellon raportin me disë edhe dy vendeve. E dyta ka qenë kontributi i Turqisë dhe raportet e Turqisë prej viteve 90 e tutje, ku fokusohet kontributi i Turqisë për shlirimin e Kosovës vitin 1999 dhe pjesëmarrjen e saj në kuadër të NATO-s, pastaj fuqizimi i institucioneve të brendshme të Kosovës, prej shëndetësisë, arsimit, gjendjes ekonomike, kulturës, fesë dhe gjitha strukturave të bujqësisë dhe gjitha strukturave tjera ku ose më mjënë gjithë resurve tjerë në brendshëm, kur Republika e Turqisë ka dhënë kontributin e saj, dhe për vitit 2008 e tutje përfshin pjesën e njojës,
dhe kontributit e Republikës së Turqisë për fuqizimin e subjektivitetit ndërkombëtar të Kosovës. Këtë i kemi ndarë tre pjesë, dhe më thonë njoja dhe përfshirja direkte e Republikës së Turqisë përsa i përket Kosovës, kontributi direkt i saj për përfitimin e njojve të reja që e kemi marrë për shteteve të ndryshme, dhe të rita neutralizimi vendeve të cilët kanë pasur qëndrim shumë agresiv ndaj Kosovës, dhe me kontributin e tyre dhe me angazhimin e Republikës së Turqisë, qeverisë dhe presidentit Erdogan në atë kohë kryeministit, janë neutralizuar qëndrimet agresive të disa shteteve që kanë qenë ndaj Kosovës. Pjesa e fundit janë intervistat, që besoj që është shumë e rëndësishme për shkak që dhe besoj që edhe kjo pjesë i ka dhënë peshë shumë më përmbajtësore i librit, për shkak që ka përfshi intervistën e presidentit të parë të Republikës Kosovës, profesor Dr. Fatmir Sediu, ministrat e jashtëm, profesor Skënder Hyseni dhe profesor Enver Hoxhaj, pastaj ambasadori i parë i Republikës së Turqisë, profesor Bekim Sediu në Ankara, dhe krerët e institucioneve të Republikës së Turqisë në Kosovë, përfshi ambasadorin në atë kohë, Çare Sakar, pastaj shefin e Tikës, shefin e Fondacionit Marif, shefin e Yunus Emre's dhe institucioneve të tjera të cilat kanë janë institucione zyrtare të Republikës së Turqisë në Kosovë. Krahas kësaj kemi edhe intervistën e kryetarit të Partisë Demokratike Turke, zotri Fikrim Damka, i cili ka dhënë kontributin dhe çastin e vet për sa i përket kësaj teme. Pra më nëse në përgjithësi është një përmbledhje e përshtatshme, edhe prej njerëzve që në promovimin e librit kanë qenë autoritetet vlerësuame dhe të respektuame shkencore të vendit tonë të Shqipërisë dhe të Shkupit, që i kanë dhënë vlerësime të tyre për sa i përket librit. Unë besoj që libri ka një përmbledhje të mirë, përmbajtësore, por të njëjtën kohë mund të shërbejë edhe si nxitje për studiuesit e tjerë, se besoj që një studius ose një person që ka qenë i angazhuar shumë në çështjet të ministrisë të jashtme, ka mundësi të shkruajë ndoshta edhe më shumë se këtë ky libër për çështjen e kontributit të Turqisë politikë jashtme, ose dikush që ka qenë implikum direkt në çështjen e arsimit, por çështjen e arsimit, pra mendoj që ideja është me nxitë që çdo kush të nxjerrë në pa të vërtetat e këtij bashkëpunimi në sektor edhe të veçantë. Pasi që ulon hije për një kohë ky bashkëpunim, edhe është një farë paragjykimi kolektiv, kështu, mos me thonë masiv, se Turqia është armike, do më thonë sot e kësaj dite, ma djesh diso për tyre edhe krahasun edhe me Serbin, armitsin, përkalloj armitsis, kështu. E jo keni të kondërten, që është edhe një mendim e një pjesët modhët të Kosovorve, në fillim të librit e shkrumë se gjdërë kur flitet për Republikën e Turqisë dhe për popullin turk, shqiptarit dhe kanë djesin se po flasin për një shtetë mjek, dhe një popull vellonës në njëjtën kohë, cilat janë arsyet që po e konsiderojnë Turqinë edhe e konsiderojnë një pjesë e madhe e ju në vëllo, pasi të njëjtën e ka thonë nëse zgaboj edhe Erdogani me një fjalim, ku thotë që Turqia është Kosovë dhe Kosova është Turqi. Po e përmenda në fillim që raportet me Republikën e Turqisë janë ngarkuar mbi paragjykime. Dhe njerëzit që janë ngarkuar me paragjykime nuk kam vlerësim real për sa i përket tyre raporteve. Gjatë punimit dhe gjatë shkrimit të librit kemi qenë kujdesshëm që të jemi përmbajtur për sa i përket vlerësimeve emocionale në këtyre raporteve. Jemi përpjekur që vlerësimet që i dhom, me i dhom bazum në fakte. Me kon objektive. Edhe me kon objektiv maksimalisht, për shkak se kemi llogaritë që janë të mjaftueshme faktet, referencat edhe argumentet pa ulshune emocione për ndërtimin e konceptit tonë dhe vërtetimin e tezave që për një me kemë të bojë me një popull, vlo e me një shtetë mekë për popullin tonë. Përsa për këtë qështje së mirësis me disë Republikës së Kosovës dhe Turqis, nuk ka asë një dilemë që Republikë e Turqis është një prej vendeve që e kam bështetë Kosovën në proceset më të rëndësishme të shtetë formimit. E përmenda njërë që prej vitit 1992 kur regjistrohet vizita e parë e në atë kohë e presidentit Rugova në Republikën e Turqisë. Pastaj procesit 97 sa i përket çështjes së Shqipërisë, kur ka pas kërcënim edhe prej Greqisë, Shqipëria po të njëjtën kohë edhe prej Serbisë. Viti 1999 ka shënuar kontributin më të madh të Republikës së Turqisë në kuadër të NATO-s. Atë kohë Turqia ka pas vizionin e qartë që përderisa jemi shteti i dytë me fuqinë më të madhe në kuadër të NATO-s, do ta dëshmojmë në kuadër të këtij sulmi që kundër çarçeve ushtarake dhe policore Serbisë, jemi shtet elit ose kemi forcën tonë elite në kohëdër të kësaj forse euroatlantike. Pastaj në mbështetja direkte në investimet e mbrendshme. Ka një paragjykim që Republika e Turqisë pas luftën Kosovë ka investuar në xhamia, ka ndërtuve xhamia dhe ka ndërtuve objekte fetare.
ç'është e vërteta, numri i objekteve fetare dhe xhamia që kanë ndërtuar ose ndërtuar Republika e Turqisë është shumë më i vogël krahasim me gjithë kontributin e sektorëve të tjerë. Dikon llogaritet që gjitha investimet e Republikës së Turqisë në gjithë sektorët e tjerë përfshin 85% ose rreth 15% janë të fokusuar në objekte fetare. Shtoksoj që edhe këto objekte fetare nuk kanë patentën e Republikës së Turqisë. Këto janë objekte fetare tona. Pra kur flasim për renovimin e xhamive, është mbështetje direkte për trashëgimin ton kulturore dhe historike. E pse ajo është histori e përbashkët ose pse është element i përbashkët i dy popujve, është çështje që prapë konsiderojmë që është element i fuqishëm i mbrojtjes së identitetit ton gjatë historisë për gjithë këtyn e sulmeve që kemi pas prej fqinjeve ballkanik. Pse ka qenë e rëndësishme në aspektin historik na e dim, po e përmendim vitin 1912 kur kemi rënë në pushtimin e Serbisë. I bjen që në vitin 1912 kur perandoria osmane ka shku prej këtuajt. Shtoksoj edhe dobësimet prej vitit 1870-1878 deri në vitin 1912 me dobësimin e saj çdo ditë që është dobësu. Ajo perandorin kuadër së cilët na kemi dhënë kontributin ton me 39 kryeministra e me 5 si më thon autoritete shehul islam që njihen kuptimin autoritetet më të ndalta fetare dhe shumë autoritete tjera. Gjatë historisë besoj që ka argumentet mjaftueshme për me nxjerrë se shqiptarët përderisa kanë qenë në ato që njihet dikur shtat bashkëqeverisje e dikur shtat bashkëqëndrime perandorinë osmane, e kanë pasur sigurt ekzistencën dhe fuqizimin e tyre prej fqinjeve ballkanik. Në momentin kur dobësohet kjo strukturë multikulturore, multifetare, multietnike, atëherë fatkeqësisht janë të kurë edhe trojet tona prej shteteve fqinje. Pra veç ideja që në momentin kur ka ikë perandoria osmane prej këtuajt, ose kur ka ra perandoria osmane si koncept, jemi pushtu prej fqinjeve ballkanik, i bjen që gjatë historisë kemi pas një dobi të madhe dhe se rezultati i këtij universaliteti të këtyre lidhjeve, nëse në aspektin fetar, në aspektin kulturor e në aspektin e historisë, i bjen që ndërtuan edhe raportet vllaznore. Këtu dihet që në këtë kuptim, edhe aspekti historik, por edhe aspekti aktual, shqiptarët kanë po dobi shumë të mëdha për këtë shtet, edhe kanë ndihmu aty ku ka qenë nevojshme çdo herë me u ndihmu. Besoj që gjitha këto rrethona që i përmendën si ndihmë dhe si mbështetje janë të përmbledhura në libër dhe gjithë ata të cilët unë besoj që gjithë ata të cilët i bojnë gjykimet edhe përpjekjen me vlerësuar historinë bardhëze me Turqi, mendoj që janë definitivisht të ngarkuar me hipoteka ideologjike dhe kënde lidhet edhe me aspektin e identitetit fetar ku synojnë duke e akuzu perandorinë osmane se e keqja e Ballkanit edhe që ka orë prej lindjes, synohen që me e bind njerëz të këti veni që çdo gjë që ka orë, nëse ajo është e keqja, atë e bjen që çdo gjë që ka orë prej saj është e keqje, rrjedhimisht prej saj ka orë edhe islami, dhe e bjen që edhe kjo është një e keqje për shqiptarët. Pra ideja nuk është që ata e gjykojnë, ata që janë ngarku me ideologjinë ndaj këti raporti shqiptaro-turk, nuk është që e ndërtojnë këtë mbi argumente, por e ndërtojnë me ideologji që përpjekën me cenu ose me i ra identitetit të unë fetar. Dhe në kuadrë sojnë a kemi thonë, identiteti fetar islam është identitet joni i ngjizur me shekuj me radhë, por të njëtën ku raportet tona me Republikën e Turqisë të sotshme dhe me perandorinë osmane duhet që jenë bi konceptin e argumenteve edhe referencave e jonë bi paragjykime ose bi ngarkesat e tjera ideologjike. E përmendë një element që ulon harrejs, ulon në rësirë me një farforme, është vizita por jashtë Kosovës e presidentit Ibrahim Rugova, ku është pikrish në Turqi tek presidenti me sot Turgut Azal. Turgut Azal. A mund më shmëna full pak për këtë pjesë? Për këtë pjesë, besoj që normalisht për këtë qështje kemi referu edhe disa prej aktivizve që kanë qenë të angazhum në atë ku, përse për këtë kësoj vizite, shqiptar që jetojnë në Republikën e Turqisë dhe klubet e shqiptarëve në atko që kanë qenë aktive në Republikën e Turqisë dhe të njëjtin kohë për shtimin cilën e ka bë përcjellësi i doktor Rugovës gjatë historisë Adnan Merufci. Adnan Merufci si autori i atij libri, të njëjtin kohë një prej njerëzve më të afër të Rugovës, e përshkruan në detaje për sa i përket këtë vizitë, të njëjtin kohë e kemi nxjerrë edhe biseda me njerëzit që kanë qenë kyç në atë proces në atë ku. Te kjo vizitë është diçka e rëndësishme për shkak që pas zgjedhjeve të vitit 1992, presidenti atëshëm i juni, që kemi njohur si president paralel në kuadrë të një shteti që kemi provu me imaginu që do të kemi në të ardhmen, është prit vizita e parë jashtë të Kosovës është bërë në Republikën e Turqisë dhe është prit prej presidentit të Republikës së Turqisë në atë ku, dhe të njëjtin kohë prej kryeministit të Republikës së Turqisë Sulejman Demirel. Është e rëndësishme diçka që kur lexohet intervista e Rugovës,
pas takimit që e ka pas me këta lider, shihet një form vizioni tina përsa i përket rolit në fuqizim e si për Republikës së Turqisë. A i thot që Turqia është dhëtë e ma shumë, po e rritë ndikimin e sajnë e Lindja dhe të njëtë në kodën e Balkan, dhe një rritje e këti ndikimi do tjetë kontribut edhe për zgjidhjen shqiptare, edhe për zgjidhjen çështjes shqiptare të Kosovës në pajtim me vullnetin e popullit të Kosovës. Pra e sheh dhe e ka, si me thonë, e ka po atë rritjen graduale të ndikimit të Republikës së Turqisë për sa i përket kësaj çështje, dhe në kuadër kësaj edhe prej presidentit të Turqisë në atë kohë dhe të njëjtin kohë prej kryeministit e ka marrë mbështetjen e fuqishme për zgjidhjen e çështjes së Kosovës në pajtim me vullnetin e popullit të Kosovës. Me thonë natë të dytën, që na mendojmë që çështja e Kosovës mund zgjidhet në pajtim me vullnetin, e ka rënë mbështetjet pavarësia e Kosovës direkt. Dhe kjo ka qenë një prej mbështetjeve shumë të rëndësishme që e ka marrë qeveria e Kosovës në atë kohë dhe presidenti i Kosovës në atë kohë. Që de facto po i bën që Turqia shteti i parë që e ka përkrah pavarësinë dhe shtet formësinë e Kosovës. Deklarativisht i bën që po, Republika e Turqisë që në vitin 1992 ka pasur qendrimin e saj që çështja e Kosovës duhet të zgjidhet në pajtim me vullnetin e popullit të Kosovës. Rrëdhimisht ky vullnet ka qenë pavarësia e Kosovës dhe është mbështetje. Këtu kur jemi të mbështetja vlen theksohet te ideja e njohjes që Republika e Turqisë si rol vende ose si pak vendi mike të Kosovës që kam paralajmru qysh ma heret njojnë e parasit të Kosovës, është vendi që ka paralajmru njojnë e Kosovës disa ditë paraset shpallaj ajo, dhe në momentin kër është shpall parasit e Kosovës, është një prej vendeve që e ka përcjell direkt kuvendin e Republikës e Kosovës, ose kuvendin e Kosovës që e ka shpall Republikën në atë ditë, dhe si që përmenë në disa prej intervistave të ti, presidenti Erdogan thotë që në momentin kur është pallë pavarësia e Kosovës, kemi nisë përgatitje zyrtare për njohjen e saj, ndërsa njoftimi jo zyrtar është bërë qysh merë që do të një republikë, do të një shtetin e Kosovës që në momentin e shpalljes. Po dalë të pak për libret, po dalë të Lëvizë Demokracia Konservatore. E këni fillu si klub konservator, ku qëllimi ka qenë mbrojtja e kauza për mbrojtjen e familjes, kundërshtimi disa nenëve në kodin civil. Pastaj nëse nuk gaboj ka qenë edhe bojkotimi produkteve serbe e tjera. Ku nisi si ide klubi konservator, cilat ishin ato shkendijat e para që ju vendos me themelu? Besoj që jemi duke pas dëtet e ma shumë që idejt liberale dhe moderniste ndaj familjes janë duke fuqizu për ditë. Kjo nuk është diçkëri, ka vite që është fuqizuar ideja liberale edhe moderniste ndaj vlerave të familjes, por e kemi po që ka vite, sidomos këto 4 vitet e fundit, që në Ballkan janë sforcuar këto kërkesa, dhe se rezultati i sforcimit të këtyre kërkesave, jo vetëm në Kosovë, por edhe në Shqipëri, edhe në Maqedoninë e Veriut, e kemi po që çdo ditë më shumë ky presion do të bie edhe mbi shoqërinë tonë. Para 4 vitesh ka filluar kjo agjendë në Shqipëri dhe në Tiranë është sforcuar ideja fillimisht është të bë propozimi që të nxjerrët një ligj i cili lejon e jep të drejtën e adoptimit prej të fëmijëve prej çifteve një gjinore. Pastaj është bërë një propozim për idenë e largimit të emërtimit babë dhe nonë dhe me shkutë të koncepti e prindi një dhe prindi dy. Në Republikën e Maqedonisë, Veriut po ashtu ka një tendenca para 4 vitesh për lejimin e martesave një gjinore dhe para 3 vitesh nisi edhe në Kosovë publikisht për mes kodit civil u propozun kuvend edhe u shtyn kuvend se ideja për me propozu edhe me provu apo kalena jo, se rezultatin e debatit demokratik ka pos mundësi që ajo dispozit largohet. Dhe se rezultati ati debati parlamentar ka pos mundësi që kodit civil të miratohet, dërsta dispozita e cila ka qenë kontekstuale të largohet për kodit civil. Për fatë kesh, ne kemi po që nuk kena të bojnë avesh me një dispozit juridike, kemi bojnë me një koncept vlerash, e në këtë dispozit është përfaq këtë koncept i vlerave. Dhe në atë kohë kemi thonë që na duhet me dhonë kontributin tonë për me fuqizu vlerat e familjes edhe me vendosë familjen si vlerë. Pra me folë për familjen si vlerë qenësore vendit tonë edhe kombit tonë përgjësi, dhe si rezultat i kësaj me kanë mburoj për gjitha politikave liberale që e cenojnë familjen. Në atë kohë na kemi folë për familjen si koncept dhe për familjen si qëllim për të mbrojtur prej çdo politike ose koncepti liberal. Rrjedhimisht, pas kësaj ka ndalë kodit civil, ligji për fertilizimin artificial, pas taj ka ndalë dhe projekt ligji për regjistrim në gjendjen civile, që e njëtë drejtë në ndrimit të gjinisë, dhe pas taj kjo agjendë ka me vazhdu edhe me ide në prishës e konceptit babë e nonë
deri tek ajo që shkon prindi 1 e prindi 2. Tash në Shqipëri është sforcu edhe matutje kjo agjendë dhe po përpjeket që të jetë këtë ide e konceptit prind, dhe do të jepet të drejta fëmijëve 16 vjet pa lejen e prindërve të bojnë abortin në rast të shtatzanive të paplanifikuar. Dhe të njëjtin kohë planifikohet edhe në Maqedoni të jetë kjo agjendë. Dhe duke po këtë agjendë që familja është ajo mbi cilën po zbrazet të gjithë kjo politikë liberale, kemi thënë që na duhet me ndërtu një koncept konservator që mbledh rreth vetes një tërësi të vlerave, që provon me i mbrojt ato vlera dhe që provon me i promovu. Edhe kemi thënë janë katër gjëra të rëndësishme, është Zoti i Madhreshëm, është të kumbi vlerat kombëtare dhe është familja dhe të njëjtin kohë mirëqenia. Mirëqenia ne kemi konceptuar në tri rrafsh, mirëqenia shpirtërore, ekonomike dhe mirëqenia sociale. Mundet me pas një vend edhe besimin Zot, mundet me pas edhe një vlerë mirë kombëtare dhe një vlerë familjare, por mirëqenia është ajo katalizatori dhe të njëjtin kohë ekuilibruesi i qëndrueshmërisë së këtyre vlerave, dhe kemi thënë se ky është koncepti i ndërtuar mbi katër shtylla. Por këto katër shtylla kemi nis pastaj aktivitetin ton publik, edhe në kuadër të vlerave kombëtare kemi thënë që është e rëndësishme për neve të jetë bojkotimi i produkteve serbe dhe fuqizimi i prodhimit vendor, të jetë mbrojtja e familjes për shkak se është kuadër së vlerave, dhe kemi thënë që familja përdorëson duhet të jetë në qendër të politikave tonë, kemi dhënë propozimet tona. Familja duhet të jetë në qendër të politikës dhe mendimit politik në Kosovë, të formohet ministria e familjes që ndërtohet mbi këtë koncept, e treta të ketë mbështetje financiare dhe subvencionim të vazhdueshëm të familjes, e katërta të ketë sigurim shëndetësor, që është siguri për familjen, për shkak që emigracioni është një prej krizave dhe një prej sfidave që përcenon familjen, mendojmë që sigurimi shëndetësor është dhe të njëjtën kohë sigurimi social dhe arsimi cilësor. Pra këto 5 pika e kemi thënë që duhet të jenë në funksion të familjes dhe si të jetruhet familja. Këto kanë qenë ato fillet e tona të mendimit tonë konservator. Të njëjtën kohë e kemi pa që në momentin kur herën e parë nuk ka kalu kodi civil në kuvendin Kosovës, kemi thënë që pak jemi më të qetë dhe më rahat, për shkak se ndoshta duke e pa pushteti që ka pas një presion të madh prej publikut për mos aprovimin e kësaj dispozite, ka më reflektu edhe nuk ka më pas nevojë na me shty këtë agjendën tonë. Po e kemi pa që pushteti po insiston, edhe po vazhdon me insiston këtë agjendë, atër kemi thonë që na duhet këtë agjendë me e fuqizu, me e forcu, edhe me shku drejt ide se lëvizjes politike për me i fuqizu menimet tona, aty ku menoj që është ma përmbajtësore me e forcu. Njëna prej kauza o konë dhe bëjkotimi produkteve serbe, tash kur ka kalu një ku prej asoj kauze, një farforme, ka pos shumë a shumë zonë, shumë a shumë zhurmë në të ku, a shenja ka pos fryte një farforme, ajo uro numri e produkteve serbe që blehen nga shqiptarët e Kosovës? Këtu është me nëci që kjo kauzë, ja edhe në atë ku kërë jemi qenë aktiv, nuk i kemi përmenë që është kauza e njësë të prineve. Na i kemi dhonë kontributës saj kauze. Ka lëvizje sociale në Kosovë, grupe caktume në Kosovë që janë mënyrë të vazhdueshme që dhonë kontribut për çështjen e bojkotimit të produkteve serbe në Kosovë. Na kemi qenë pjesë e këtij kontributi për sa i përket kësaj çështje. Unë besoj që me disa prej politikave ka mundësi edhe bjen edhe më shumë. Ne e dimë që është shumë e rëndësishme që njerëzit të jenë patriot për vendin e vet, po pushteti është me lehtësu patriotizmin e njerëzve, dhe kemi menduar që një subvencionim i produkteve vendore krahas idesë së fuqizimit të ndjenjave tona patriotike për bojkotimin e aty në produkteve serbe, do ta nxjerrte ekuilibrin dhe do ta zbriste në mos theksume idenë e bojkotimit ose të shfrytëzimit të produkteve serbe. Pra nëse një pushtet ka me subvencionu prodhimin vendor, nëse një lëvizje e përgjithshme politike e sociale ka me nxit vlerat patriotike të një vendi, atëherë besoj që ka me pas rëmje të shfrytëzimit të produkteve serbe dhe besoj që ka rëmje të shfrytëzimit të produkteve serbe në mos të madhe. Është koalicioni me AOK-n, po ndonë pak në këtë pikë, u po pak si panatërshëm në popull, nga e që e kemi dëgju, cilat ishin ato shkendijat që ju dërgun deri te ky koalicion? A ke për juve vështirë me vendimi për me bo koalicion me AOK-n? Koalicioni me AOK-n më themi që është sfidus për i fështin këtë koncept, kërkush me zërë nështin me bo koalicion, as kërkush nështin me zërë me marë me politikë, se është një veri punve nështë ta matë pa dëshrush me Kosovë, pra ka qenë sfidus, sfidus ka qenë, po politika me në qenë përgjësi është sfiduse, nuk është një rrugë e letë, as nuk është një rrugë që shumë njerëz e admirojnë, pra është një prigjonave që nështë ta shumë e udhës ideja e mos angazhimit me të, për shkak që njerëzit në aspektin politik ndërtuan më shumë i paragjykime vlerësimet e tyre se sa mbi gjendjen reale. Nëse na kemi qenë në kauza drejta edhe në veprime të mira deri në momentin kur kemi bërë koalicion me AK-n ose
ke marrë një pozicion politik, në moment kur merr një pozicion politik, nis dërtuat para gjykimit njerëzve, për njërin e njëjtë nisin me fol llofe ndryshme ose llofe tjera për asaj që kanë folur më herët. Kjo është problemi që njerëzit nuk gjykojnë mbi kauzën që jetë e mbrojt, por gjykojnë mbi pozicionin politik. Por neve ka qenë edhe panatyrshme mbështetja aq e madhe e lëvizjes vetëvendosje dhe në fund përkushtimi aq e madh i saj për një agjend kundër familjes. Për neve ka qenë panatyrshme edhe bashkëpunimi një kohë me PDK-n, ku përkundër përpjekjes tonë të vazhdueshme që me thonë atë udhëzim administrativ që e keni prunë fuqi për çështjen e Shamis, shfuqizoje, nuk e kanë shfuqizu, bile kanë mashtru, që është bërë temë, her pas herë është diskutuar shumë në media. Pron, kuptim të panatyrshmërisë, ne kanë dalë panatyrshmëri ku nuk i kemi prit hesh, sidomos kjo e dyta. Kjo me vetëvendosje ka qenë papritni ky përkushtim aq i madh për sa i përket kësaj agjende. Na kemi prit për lëvizje vetëvendosje, shfuqizimin e udhëzimit administrativ. Mëse shumica ne fetarëve kemi mbështetur zgjedhjet e fundit lëvizjeve vetëvendosje për nisin arsye të tjera. Në udhëzim administrativ nuk ka qenë shfuqizuar. Islamofobia gjatë kësaj kohe nuk ka asnjë njësi ose asnjë argument madh që karo. Përkundrazi ka lëvizje më radikaliste kundër Islamit që janë themeluar gjatë kësaj kohe. Dhe e treta, cili është kontributi i saj direkt për sa i përket vlerat tona, është rregulluar statusi juridik e financiar i Bashkisë Islame dhe bashkive fetare të tjera jo. Ushëzimi administrativ nuk është fuqizuar. Agenda kundër familjes është u fuqizu për ditë dhe është duke shtyr përpara, atëherë befasia është edhe kjo. Megjithatë kjo është politikë dhe ne e kuptojmë këtë far aspekt, duke pas parasysh që kemi bërë një politikë ose me një projekt majt politik, dhe projekti majt politik po qëndron besnik kauzës vet. Karshi këtij projekti majt politik, hajtë na po provojmë të qëndrojmë kauzës tonë besnik. Dhe kemi thonë që nuk duhet me votu kodit civil. Për fat mirë ka qenë një numër i madh deputetëve të Kuvendit të Kosovës, gjitha partive politike që kanë qenë kundër këtij kodit civil, pra kundër këtij koncepti për politika shumë liberale ndaj familjes, dhe ai kod dhe ajo dispozitë që e kishte lejuar martesën burr me burr e gru me gru nuk ka kalu, kemi gjetur mbështetje se rezultati i këtij dialogimi me Aleancën për Armiqinë e Kosovës, që ka qenë partia që publikisht ka qenë kundër këtij kodit civil, pra nuk e ka votu kodin civil me këtë dispozitë. Dhe këtu kemi thonë që nëse mundemi me gjetë partneritet në kuadër të projekcionit tonë pro familjes, atër mund të bisedojmë. Dhe kemi bisedu në tema ndryshme. Unë besoj që këtu kemi pas përnime shumë rëndësishme ka qenë në kuadër të marrëveshjes. Ideja e mbështetjes së familjes dhe politikave pro familjes, pro politikave konservatore pro familjes, dhe kemi gjetë këtë mbështetje, pra ka dy vite që ky subjekt politik e marr një qendrim pro këtyre vlerave konservatore, ku ka mujt me votime me i kalu shumë për këtyre ligjeve, por që nuk e kanë votu asë ligjen për fekundim artificial, po të njëtën ku asë ligjen për regjistrim në bashkësit civile, pro asë ligjen për mesilës është kriju hapsira për ndërimin e gjinisë gjithë 10 vjetë. Qeveria ka propozu një projekt leqë që shqiptarve ja mundësëm për gjithë 10 vjetë me ndru gjinin. 10 vjetë ma është këtë pastaj, mas 10 vjetë të më bo femen, e ka drejtë më bo pra femen. Pro një farloj avanture ku nuk dim ku bëdojna me dalë. Dhe në kuadrë kësaj, në kuadrë kësaj bisedi që kemi pas, këto projekt ligje kanë dhonë kontribut ta njerës për nësë me kalu. Kemi pas idejnë e dytë aspektin e vlerave fetare në venin tonë, dhe menoj që kemi dhonë një kontribut përmbajtësor përsa për këtë një qështjeve, dhe për cjeljes se argumenteve tona të partneri koalicionit që dhe këtyre vlerave të poplit tonë duhet kemi ma kujdes për shkak që vlerat shëkullore të venin dhe të poplit. Dhe kemi gjenë bështjeve, pra ndaj kemi thonë që përsa i përket çështjes familjes, kemi me ndjek politikat konservatore ndaj familjes. Do të ndërtohet Ministria e Familjes për këtë çështje. Do të ketë respekt të plot përsa i përket çështjes së identitetit fetar të njerëzve dhe vlerave kombëtare të vendit tonë, dhe të njëjtin kohë do të kemi respekt reciprok përsa i përket vlerave të besimit edhe vlerave të ndërtimit të partneritetit edhe me vendet e tjera përsa i përket vendit tonë. Dhe na besoj që kemi gjetë një udhë përmbajtësore të bashkëpunimit dhe që është e vërteta, duke pas parasysh që na kemi pas takime edhe me partitë e tjera, kemi pas biseda miqësore, janë njerëz që na respektojnë edhe që na vlerësojnë për shitë edhe kryetarët e partive tjera politike, por që përsa i përket politikave për familjen, janë parti që janë të antarësume në rjetin e partive liberale evropiane dhe asjona për dy partive opozitare, nuk kemi pas mundësimi rezistu ide se mos aprovimit të martesave një gjinore për shkak të presionit që kanë me bohë vetë këto parti liberale evropiane. Dhe për dërësot e edhin që dy parti opozitare, jënë parti të antarësumin e rjetin e partive liberale,
dhe me vedijet plotë din që ato e kanë të pamundshme me rezistu sa për këtë çështje se marti politikave liberale ndaj familjes, atëra shumë hipokrizi me boni marrveshje me to, e me thonë që jenë për kauzën e familjes. Unë kuptoj që edhe kjo është sfiduese. Edhe e menoj që çdo njëri që është me sy kritik e me sy si sfidues ka argumentet e veta. Po më jeta për neve një partneritet me vetvendosjen, që është yl aq ashpër agjendën kundër familjes, ose një partneritet me partitë e tjera liberale, që e din shumë mirë që nuk mundin me rezistu, për shkak që janë pjesë e partive unionit të partive liberale evropiane, nuk mundin me rezistu politikave liberale ndaj familjes, do të ishte hipokrizi bashkëpunimi me këto dy grupe. Tash, cili ka qenë opcioni tjetër ka qenë mundësia e organizimit të njerëzve që besojnë këto vlera, me një projekt për bashkë politik që kishë me synu me kalu 5%. Dhe kemi punu një kod gjatë për këtë projekt, fatkeqësisht njerëzit tonë nuk kanë pas gatishmëri për me hyrë këtë projekt. Kanë mendu që janë faza, është faza më vonshme, disa tjerë kanë mendu që është projekt i konsumum, disa tjerë kanë mendu që duke bashkëpunu me parti tjera politike mund të shtyjmë projektet tona konservatore për para, dhe na kemi thonë rregull, atëherë ne kemi një kauz që ndërtuam mbi besimin zotkoh, me familje dhe mirëqenien, dhe me këtë, për këtë kauz kemi me kërku partneritet. Kushdo që ka me një mbështet këto projekte tona, kemi me bashkëpunu. Tash të shohim si po shkon. Për fat mirë, këtë marrëveshje kemi bërë më herët si mundësi e sqarimit të opinionit publik për qëllimet e saj, dhe ndërkohë do ta shohim si po shkon. Megjithëse do zgjedhet më në afatin kushtetues dhe kjo e krijon mundësinë dhe hapësirën për më rrit besueshmëria më në partnerëve të koalicionit dhe për më kriju mundësia për më sqaruar opinionin publik se pse na kemi arritë këtë marrëveshje të partnerëve. Keni marrëveshje me AK-n se sa deputet do të kandidojnë prej lëvizjes tuaj apo janë halo herët këtu? Në parimisht kemi, është planifikuar me deri në 6 kandidat jenë, por çështë vërteta është listë e hapur, për shkak që shihet edhe për përmbajtjes njerëzve, nëse na kemi pas kandidat që janë përmbajtësor, kjo listë është e hapur për të diskutu, por menoj që sa përket kësaj çështje është një gjë interesante që po duam të përmend. Haradinaj e njohim krejtë, me thonë familjen e tyne, kontributin e tyne, përsa për këtë çështjes luftës, veprimet e tyne, ose edhe aktivitetin e tyne politik të mas lufte, por në kuadrë të bashkëpunimit, është shumë i hapur, edhe me thonë drejtën deri tani, kemi pas bashkëpunim shumë të hapur me to. Pra, menoj që paragjykimet e jashtme janë shumë negative, se sa bashkëpunimi direkt me to. Bashkëpunimi direkt me të deri tash, për neve ka qenë shtyllë fuqishme përsa përket ideve tona. Unë kuptoj që jemi blok opozitor dhe mundësit janë më të vogla për me deviju prej marrëveshjes edhe prej fjalës, por që po, a ka pas mundësi dhe a ka pas presion për votimin e këtyne pakove ligjore liberale ndaj familjes që ka sponsorizuar qeveria, ka pas edhe presion, ka pas edhe mundësi për mi votu. Por, për fatë mirë, se rezultati i këti partneriteti dhe i këti bashkëpunimit të hapur edhe tafër që e ka kriju, nuk ka zhvillu asnjë ide politike liberale ndaj familjes, pra që ndrën kodër të kësaj marrëveshje të cilën e kemi lidhë. Dhe kjo besoj që është pak interesant përsa për kësaj pjese, por që po, në kuptim të partneritetit me të është shumë i kujdesshëm, dhe mendoj që në këtu vitet për deri sa kemi pas një bashkëpunim me të, ka qenë një kujdesshëm për gjitha temat që paraqesin ndjeshmëri për neve. Po, është një shkrim i një mediumi në Kosovë që thotë që muslimanët, politikanë, fjola, janë të përqorë, në shtatë karo me ledzu. A ju përmendë dhe juve në të grupë, për shkak se jeni me AK-n, është grupi Eman Rahmonit në të vendosje, deputet praktikant musliman të fejtë islami do të qenë PDK, e në parti tjera, që i për gjithë se i kanë interesat e përbashkë, ta kështu dhe të njëjta, ata përsëri janë të përqomë dhe nuk bashkëpunojnë. Pse me a me nëni për masporit që janë të përqomë muslimant e na, edhe nëse po pse janë, të lu shkoku që janë të përqomë në pozicionet ndryshme. Përsa për këtë ideës, a kena udhë ndryshme për qëllimet njëjta, e që palizuar të igoj po dijet. Dhonë është të vërtet që për qëllimet njëjta, janë disa udhë që, me thonë kështë jem, të vepru. Pse janë, nuk mune me dhonë përgjigje pse janë. Kemi provu kësha disa ko për me dhonë kontribut me idejnë e bashkëpunimit.
Edhe me të thonë drejtë, na kemi pas disa takime për njerëzve me ndikim këtë, me qëtë këtë tutë politike, me njerëz që i dojnë vlirat për bashta. Ka pas për atyne që kemi thonë që nëse jo pajtoheni, me qenë pjesë e projektit për basht, na jemi të gatshëm për me qenë masjuve. Pra na nuk jemi një grupë statik në idejnë e të parit apo të mëromit. Kemi pas takim, kemi bisedu gjatë dhe kemi thonë që nëse ty ta mërmenja dhe grupit ju ja mërmenja për me qenë pjesë e këti projektit, na jemi të gatshëm për me ju mbështet juve në këtë projekt, përshka që kemë vlerat të përbashta vitë cilat edhe jemi ndërtu, pëse si kodra, për të njëtë e ku edhe bestojnë. Por nuk kanë gjithë, nuk ka posë gati shmëri. Ka posë pasta një kontribut që jemi përpjek me dhonë për disa komero, nështë 2-3 vite, përsa përket i desë bashkimit të gjithë grupeve që kanë dorë për partiz drejtësis. Kemi organizu të reza, takime, për fatkeq, ideja jonë për një bashkim, i kjo bashkim e ndërtu prej strukturave, prej degve, prej qyteteve. Këto qytete me ndërtu ato struktura që më ndërtoj një kuvend përgjithshëm, a i kuvendit përgjithshëm e zgjedh një kryetar cilë do koftaj, dhe na me qenë besnik ndaj këti procesis gjedhor që ka shku, kanë thonë që është propozim anakronik për shkak që jenë të parti politike që jenë të funksionu dhe jenë të regjistru me KQZ dhe kanë aktivitetin politik. Pra, ideja që polshoj mudh, veç vazhdo një e povim pas jush, ideja përshkojna përmes një procesi përmbajtësor prej qyteteve e derin qender, e derin kryte ati projekte politik, është konsideru jo prap i pambështetën prej njerëzve që janë në këtu, atë na kemi mejtë këtë formë. A është pozitive, e këmë thënë edhe disa herë, mënyrë që nështë edhe është pozitive, mënyrë që mundem edhe me pon aspektin pozitiv, përshka që shdo njën e për këtyne grupeve, është duke dhonë kontributin e vetë në projektet ose në partit politike ku kam bashkëpunim, edhe kemi ne që e konë një aspekt pozitiv. Qka është rreziko? Rreziko është që këto zgjedhje që na presin, përshka të këtyre përçarjeve dhe planifikimit të disa partive politike se si të veprojnë me deputet konservator, mund të jetë numër shumë i vogël ose minimal që dhe të deportojnë kuvendin e Kosovës. Edhe në qëndrimin e levizës dhe të vendosje ka shi njerëzve që kanë qenë kundër kodit civil, faza e parë eliminimit ka qenë ajo për gara të qendrave dhe të njëjtin kohë për kryetar komunash, pastaj edhe kërstimet e vazhdueshme që lista është me do të përfshi vetëm ata që janë lojal ndaj vendimeve të partisë, edhe kjo bjen që potencialisht mund të eliminohen prej listës për kandidat për deputet, duke pas parasysh këtë ide që deputet konservator mund të kenë një votë të qëndrueshme, pa marrë parasysh projektet politik ose pa marrë parasysh vendimeve të partisë, atëherë mund të ketë djeshmëri edhe te partitë tjera, por partitë e tjera mund të mendojnë që nëse i përfshin këta në listë, nëse mundën me na bëjnë problem në kuvendin e Kosovës. Dhe kjo mundet pak me qenë një prej sfidave që si do të menaxhohet për të ardhmen. Për sa i përket pjesës tonë, na besoj që këtë kauzë që jemi, na jemi si kem projekt politik si nuk kem. Në këtu punë, në këtu diskutime, në këtë diskurs, qoftë politik, qoftë deputet, qoftë jo deputet, na jemi në tu, nëse është kismet, për me hecë matutje, me fuqizu këto vlera për me zhruktimit politik, me ne që është e dobishme. Nësi nuk është kismet, na rrugën të unë e vazhdojmë, ashtu që shemi duke vazhdu sot, dhe besoj që kemi mri për me e kristalizu idejn që familja është kauz këtë sistem të unë sfidave vlerore në cilat po kalona. Për shkak të kohës për dalë të një pytje fundit, pëse i kam një list të modhës pytjev, gjendja në Palestinë, do me thonë, cilë është reagimi i qeverisë, pasi që e dim që në fillimit e kësaj lufte, qeveria u dollë kryeministri masaksisht, u dollë pru drejtës të Izraelit me një farë forme, cilë është, në pastaj ka pasu një heshtje totale qeverinë, cilë është kur e dim se sëtë shumë shtetit si Sponja, shtetit tjera evropiane, për e njuhin pavarësin e Palestinës, edhe drejtë e nësoj që me posë një shtet atje, cilë është që shushdosht me reagu qeveria, o cilë është reagimi soj? Si është dosht me reagu, qeveria përbohet për një parti e të majtë. Një parti e majtë që në përgjësi kam bështet ka uzen palestinese. Pro, është interesant... Edhe me ordin e tyre së pëta ndërprejnë, qeveri i patën shi ato komunikata që i patën shumë 2010, 2011, 2012. Ta shkëtu është një gjo interesant që ndodhë. Në pushtet e ki një parti të majtë, që është pro
drejtës e popive, në këtë rast edhe drejtës palestinize, pro çështjes palestinize, edhe nuk e kanë vështet, por ka gjona tjera që qëndrën stoikisht në to, si që është kjo agenda e LGBT-së kundër familjes, ku qëndrën stoikisht në to. Pro aty ku qëndrën e ka gabim, aty ku shëmpe, prapë e ka gabim. Vend që me ndohë dhe e kundër ta. On e besoj, se për këtë qështjes palestinize, më kjo është bo qështje, ashtu si që kanë thonë shumë primendimtarve tonë, nuk i dëveshme asë qështje nacionale e asë qështje fetare, është qështje njerëzore, është qështje e njerëzillokut e humanitetit. Vendet edhe popujt e lirë janë pro qështjes palestinize. Vendet edhe pushtetet e kopra janë duke e fuqizu edhe sforcu e qëndrimin e tyne pro Izraelit. Nuk besoj sot që ka një pushtet që frymzohet prej drejtës ndërkombëtare dhe prej legjislacionit prej drejtave të njerëzit që jep të drejtë Izraelit dhe veprimeve të Izraelit që është duke i bënë Gaza në përgjithësi e në Fontanimo edhe në Rafa. Pra e gjithë bota demokratike dhe popujt e lirë dhe profesionet e njerëzve pa marrë parasysh falemije jënë pro çështje se popujve të pafajshëm, popullit të pafajshëm, viktimave ku kanë vri gati 40,000 e shumica për ty në gra e fmi, ndërsa vetëm disa qeveri janë duke qëndru stoikisht për çështjes së Izraelit. Qeveria jonë minimalisht ka qenë dashnë në bëj qëndrim parimor në pajtim e drejtën ndërkombëtare. E drejta ndërkombëtare nuk e njenë në asni form ide në sulmit që është duke bëj Izraeli në Gaza e në Rafa. Dhe dëshmi për këta është ngritja e akt akuzës ndaj kryeministrit të Izraelit Netanyahu nga gjykata ndërkombëtare e drejtësisë dhe të njëjtin ku pranimi i padisë që është bërë kundër shtetit të Izraelit nga kjo gjykatë. Dhe sot e ke një verdikt të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë që çdo ditë më shumë Izraelin po e njeh si shtet gjenocidial që është duke kryer gjenocid mbi popullin e pafajshëm të Gazas. Kjo rrjedhimisht i bën që të nisë referohesh vendimeve të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë je me qendrim parimor. Nesër qeveria e Izraelit mundet me ra. Dhe një qeveri tjetër mundet vetë Netanyahu me dërzu para organeve të drejtësisë ndërkombëtare. Ku do të mbetesh ti atë që e ke mbështet pa asnjë kriter e pa asnjë përzgjedhje veprimet edhe vendimet që i ka marr kryeministri aktual i Izraelit. Ka një fushat shumë tashpër edhe mrena e Izraelit kundër kryeministrit aktual. Ka një fushat globale të njerëzimit kundër vendimeve të kësaj qeverie dhe na besoj që duhet takimi qendrim parimor. Një luftë që ndodh midis dy vendeve e në kuadër të asaj lufte bëhet aq shumë gjenocid mbi fëmijë, gra dhe ka ndodhur një spastrim etnik ku nuk është kursy askush, as besimet, pra kemi objekte fetare islame e krishterë historike, kemi ushtar, çujtën ushtar të Hamasit që ndaj tyre është luftu, por kemi 10 mijëra gra e fëmijë që janë vrarë para matosën. Qëndrimi parimor është pajtim me aktën ndërkombëtare të drejtësisë dhe duhet të gjykohet ky veprim që është duke ndodhur mbi Gazan edhe mbi Rafan. Njerëzit që janë pro popullit palestinez në këtë rast nuk janë duke lyp kurrë më shumë përveç se anëpushim të menjëhershëm. Dhe ky anëpushim është shumë i rëndësishëm dhe njoftimet e fundit dalin që edhe vet Hamasi, që cilësohet prej vet amerikanëve si organizat terroriste, si rezultati i negocimit me amerikan përmes ndërmjetësimit, i ka pranuar kushtet për anëpushim. Shteti që nuk pranon deri tani asnjë kusht për anëpushim dhe të njëjtin kur nuk njeh asnjë rezolutë të Këshillit të Sigurimit, fatkeqësisht asnjë vendim dhe opinion të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë për përmbajtje dhe anëpushim ndaj sulmit mbi popullsinë e pafajshme palestinize, është qeveria e Izraelit dhe për këtë besoj që Netanyahu do të gjykohet dhe për këto veprime të ardhmen. Abdullah, falënderoj shumë që pranove ftesën edhe ishe mysafir. Faleminderit shumë juve, se nështë ta pak edhe e zxatëm edhe hymë shumë tema, po besoj që këtu e më përgjësia të menime të unë rrëth, po, edhe pikpomje të unë rrëth këtune temave. Kina rrëjta në tema ka pak, po e ka nëmrusën e përbashkët, besoj, krejtë. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Shikusë ndërruar, ishim këtu me Abdullah Klinokun, juristin, opinionistin edhe politikonin tashme të njohur në Kosovë, me cilin biseduam rreth librit të tij të botuar së fundmi, lëvizjes demokracia konservatore, si dhe relacionit të qeverisë dhe reagimeve të saj në raport me luftën që po bëhet në Palestinë. Deri në emisionin tjetër, mirëmbëjtje.